Partia Demokratike, pas deklaratës së zonjës Marta Kos, bëri një deklaratë në të cilën ajo e dënoi publikisht dhe gjerësisht deklaratën e frymëzuar të zonjës Kos nga propaganda e xhepit, propaganda e paguar e Edi Ramës, ekstremizmi politik i majtë apo dezinformimi, si një deklaratë që shkel rëndë, shkel rëndë ligjin ndërkombëtar të vlerësimit të zgjedhjeve dhe ligjin kombëtar. Ajo çka unë duhet të them, sot lexova para se të vij këtu, se ka patur një reagim nga ana e zëdhënësit të Komisionit Europian, i cili shpreh qëndrimin korrekt të Komisionit Europian të papajtueshëm me qëndrimin e Marta, zonjës Marta Kos, një adhuruese pa kushte për arsyet e saj të Edi Ramës dhe bëmave dhe gjëmave të tij. Ndaj dhe unë falënderoj Komisionin për reagimin dhe garantoj se Partia Demokratike mbetet e përkushtuar totalisht për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian si e ardhmja më e shkëlqyer për shqiptarët, sikundër thekson se sot Shqipëria në mënyrë absolute përveç pozicionit gjeostrategjik nuk plotëson asnjë nga kushtet dhe kriteret që kërkohen për këtë anëtarësim.